shtatorit, vitit kaluar. Si e shenë i Jo, vetëm që është akuzu, ne e dim që... Po, thëmë, ka qenë edhe në, kretari në kretari saj, i saj, ka qenë i përshirë direkt, ma dje ka marë përgjithsim për atës e që ka ka ndohë. këto nuk janë tjeshtë akuzat, janë faktet të cilat... Në, si u dhanë atëherë 360.000 euro, Si kemi... parti politike? I kemi parë nga tereni, ju e që ka pas një debat edhe në atë kohë dhe ne kemi qenë të zëshëm për të adresuar përgjithsin të këtë gjitha ta të, të cilët e kanë realizuar sulmin i cili i mori jetën policit tashmë herojit Afrim Bunjaku dhe vazhdimisht kemi insistuar që prokuroria dhe gjukata duhet jenë në kryetet të tyres në aspekt në ngritjes aktakuzave dhe jetimeve pasi që nga se kemi marë informacione nga institucionet e është zhdërzuar material i bolshëm në mënyrë që të filloj ndjekin të gjitha tyre të cilët direkt dhe indirekt kanë qenë të përshirë në sulmi në Bajnsk. Fatkecisht, si që kemi thënë vazhdimisht, pra akoma nuk kemi një rol praktiv si që konsiderojmë ne të prokuroris në këtë drejtim, dhe konsideroj që kjo pastaj për e në një farë mënyre edhe të gjithë naracionin të cilin ne për argumentojmë lidhur me lidhjen të cilin e kanë e ka pasur lista sërbe me do thënë procesin edhe sulmi në fakt terroristi cili ka ndodhur në Bajnsk. Ta një nuk kanë dë një në të drejtim, këgjë zëja është të dituruar që të veproj konform ligjit dhe ligji e obligojnë që si që përmandet edhe ju të ndoj mjetët për të gjitha partitët cilat e egzistojnë dhe janë të regjistruara në Republikën e Kosovës. Apo të cënohet integriteti shtetit nëse shteti financon <clears throat> subjekte politike që kryen ose janë pjesë operacioneve uh, agresive, terroriste ndaj vetë shtetit. Në këndvështrimin tim, është shumë e rëndësishme që prokuroria të jetë shumë aktive në mënyrë që të skjarohet mirë dhe përfundimisht, uh, lidja të cilin e ka pasur jo vetëm radojqic, por edhe të gjithë antarës të tjirë të cilët kanë qenë të përshqirë në këtë sulmë. Uh, në këtë mënyrë du të mirë është pasaj masa konkrete në drejtim të uh, vendosjes në një statuti për uh, lisën sërbesi një partije cila në uh, nëngretarin e ka pasur të përshqirë në një sulmë terroristi cili është mëj madhe dhe uh, i cili e ka cënuar rënd uh, Republikën e Kosovës, nga i cili është dukur qartë se planli dhe qëllimi ka qenë aneksimi i veriut. Pra ndaj, konsideroj që në këtë drejtim duhet të bëhet më shumë në mënyrë që uh, këto procese në kuadrë të asoj se si parashihet nga analigjore të realizohen edhe të skjarohet një herë e mire vërteta. Ndërkash, mm -hmm. me gjithë këto që pëndodhë në veriun e vendit, qoftë përgaditja të peticioneve për të shku në zxedje, a i shini si të lidhura me procesin e dialogut Kosovë-Serbi, sepse ka pas deklarimet të shumë të opinionistëve që Serbët e Veriut bëjnë veprime caktuara varsisht nga ju që ka e dinë se si është vendosë në Bruxelles në kuadrë të dialogut. Ta është të zëmë shkuarja në zgjedhja, apo i paraprin punimeve në asociacionin e komunave të Kosovës që në përbërje duhet këtë asamblej komunale të katër komunave të Veriut e që duhet të janë Serbë. Mm -hmm. Ata. Tani unë konsideroj që as dialogun nuk mund ta shohim uh, si kur s'ka ndodhur ashtë gjithë, si kur jemi në një fazë normale edhe gjithë shka po vazhdojnë normalisht. Uh, për faktin që i kemi dy palë të cilat kanë ekstremisht pozicionet të kunder të asaj përket dialogut, ne kemi palën e Kosovës e cila vazhdimisht ka qenë konstruktive në dialog, duke që ne ga që ma djetë të marë përsi për përgjëtësi dhe të nënshkruaj marveshjen e pastaj të angazhohet edhe për uh, planin e zbatimit. Ndërko që në anën tjetër e kemi një palë tjetër e cila përveq që ka qenë destruktive e ka shkelur marveshjen e ka sulmuar teritor teritorin e Republikës të Kosovës, ka dërguar dhe një letër formale në të cilën e, kërkojnë largim nga, nga marveshja. Marvesh, pra, në këtë situatë, unë konsideroj që do të duaj të intensifikoj roli i dërmjetësve të dialogut, të cilët i kanë dy pale ekstremisht të kondërta në këtë dialog. Pra, është